Si kom, si shoqëri, si shtet, në favorin tonë do të ishte suksesi. Çfarë ne kuptojmë me sukses? Do të ishte që hapja negociatave. Do kan ata shimin këtë din lëfmit. Të shitet dështimi si sukses për mua është një opinë çdo kanë vështrim. Në mos mund të përdorim edhe ndonjë epitet tjetër. Në qovë se këthejmi të këbaza e Pasha Limanit, nuk ka qeveri shqiptare që nuk i ka lutur Amerikanët që nga partneriteti për pas që 93, 94, 95, që nga Biza, Pasha Limanit, marrin një bazë, po nuk e kanë parë të arsyshme ta marrin në aso kohë. Nuk mendoj që po ja u kërkon Amerika dhe ky i ka rezistuar 3 vjetë se do t'ja kishtë dhenë dhe Vilen Sorrelle dhe Palatin i Kryeministrisë po t'ja kërkon në Amerikanët, ata në momentin që kërkojnë e marrin. Nuk është kjo bëni heroizm se po ja u jepë. Edhe ka konsensus kombëtar, nëse Amerikanët kërkojnë një bazë, mendoj që nuk refuzon askush. Janë gati edhe pozita edhe opozita. Edhe për faktin që i shteti i vogël, edhe për interesat geostrategjike që ke, edhe për idenë që ti je në ombrellën e NATO-s dhe të Amerikës, kështu që avokati çështën e dështimit e kishte domethënë ta dështimi tregoj, pra dhe pastaj tregoj që ne jemi në fokus të interesave të rëndësishme akoma. Ti në fokus do të jesh për shumë arsye, por që ky është një dështim klamoroz që nuk mund të shitë kurse sukses, kjo nuk shqipjohet. Ky është dështim. Ajo është interes. Ndërsa interesi është më tek ambasadori amerikane, vërtet ajo mesazh është shumë interesante. Edhe mesazhi kryesor që ajo dha, bashkë pas asaj që ndodhi në kushtet e Bundestagut gjerman, është që legalizoi krizën politike në Shqipëri që qeveria nuk e njeh. Edhe u angazhua, ajo nuk foli atje për të bërë simpatikën para Senatit. Fjala e saj është linje departamentit shtetit. Edhe tha që në Shqipëri ka krizë, edhe do impenjohen për ta zgjidhur krizën. Pra, kjo tregon se do të ketë zhvillime, do ketë presion mbi palët për të patur një zgjidhje krize. Dhe si zgjidhet kriza, kriza zgjidhet duke shkuar në zgjidhjet parakoshme. Kjo nuk ka rrugë tjetër zgjidhje krize në Shqipëri. Me autokritik Lulzim Bashës, autokritik të Edi Ramës, kriza nuk zgjidhet. Kriza zgjidhet në mënyrë. Dhe tjetra. Ajo përmendi një gjë që përsëri në Shqipëri relativizohet ose nuk pranohet. Raporti me krimin dhe narkotrafikun, që shqetëson departamentin e shtetit, sepse Shqipëria është konsideruar bazë e narkotrafikut dhe hashashit. Kjo është një nga faktorët që ne na mban jashtë bashkimit evropian, që ne nuk e themi. Nuk është thjesht geostrate ose misteri i madh ose mistika e madhe politike. Është dhe problemi që kemi ne në vend. Dhe tjetra është reforma drejtësi. Le të themi kjo ishte përgjigje e një nga e pyetjeve, reforma drejtësi, themi, ta është një shqetësim ambasadorja që duhet një shqetësim me cilin duhet përballet. Ky është shqetësim, Shqipëria nuk po përballet, por është një shqetësim që po përballen të tjerë dhe po e lënë jashtë portave Shqipërinë. Sepse Shqipëria shikohet si një shtet pak a shumë i Amerikës Latine në raport me narkotrafikun. Dhe këto është një nga arsyet e mëdha që ende po e lën Shqipërinë jashtë Evropës. Nuk janë këto misteret që e lën Shqipërinë. Është puna e keqe që bëhet në Shqipëri. Është 30 vite dhe kryesisht 7 vite. Dhe tjetra, e për ta konkluduar, është reforma në drejtësi, me të drejtë, Shtetet e Bashkuara e shohin atë si një si pjellë dhe veten, nuk do ta lënë jetime, do ta ndjekin deri në fund. Kushdo që jetë ambasador, kjo është ndoshta për të patur shpresë, sepse do konsolidojnë institucionet dhe do rrisë pavarësinë e tyre në Shqipëri dhe nuk do kemi pushtetin e telefonit ose të urrurit, po do kemi diçka juridike në Shqipëri. Ok, mirë, Polan? Unë doja të theksoja këtë gjë që unë bi dakord me avokatin që joja e dhënë nga Franca krijoi një ose la një boshllëk dhe influenca të mëdha tentojnë ta kapin këtë boshllëk. Dhe ky është lajmi mirë pasi jep një të dhënë që ne nuk kemi një vend i harruar, por një vend që përbën interes. Momenti i dytë që unë këtu doja ndoshta të fokusoja diskutimin është që mirë që ne e konstatojmë këtë fakt. Dhe nuk është ky moment, po janë disa momente që ne e tregojnë që në zonën e Ballkanit në pjesën shqipforce ka një tendencë për influenca shumë fishta dhe kur ka një konkurrencë kush do të dominojë më shumë. Po aktorët, elitat politike shqiptare din ta shfrytëzojnë këtë konkurrencë dhe di të orientohen se ku janë interesat ekonomik, ku janë interesat strategjik dhe ku janë elementet e konsolidimit të shtetit. Unë e kam rezerva ta them këtë.
sepse unë mora rastin e Greqisë që ka përfituar nga prezenca ekonomike Kine, por ne nuk mund themi që Greqia sot është një vend që rrezikon drejt anarshisë dhe drejt përjashtimit nga BE-ja. Pra e po thoni që s'kemi pse mos ta shfrytëzojmë këtë situatë. Unë gjykoj që është një moment që siç kanë qenë dhe momente të tjera që elitat politike kanë nuk kanë arritur ta shfrytëzojnë. Serbia po marr Serbinë. Nuk e ka penguar që flirton me të dy vendet, edhe BE-n, edhe Rusinë, por edhe me Kinën për ta kthyer në investim ekonomik, edhe me Turqinë për ta kthyer investim ekonomik. Po Shqipëria ku është sot? Unë nuk gjykoj që Malizi mund të ketë gabuar në kuptimin ekonomik që ka flirtuar me prezencë, me investime edhe ruse dhe kine dhe të mos... E ruse të detyruat bëj hap pas, e investime të ruse të detyruat bëj hap pas. Hap pas, po së mund themi që... Po në këtë kuptim, ku është shteti shqiptar, ku është elita shqiptar, ku është vendosur ajo? Sa real politik bën ajo në këto lloj korrentesh që lëvizin brenda territorit ton, sa arrin të përfitojë, sa arrin të shfrytëzojë, apo ka një lloj romantizmi të verbër që mjafton të rreshtohesh në një partneri i tet madh, qoftë edhe të Bashkuar të Amerikës, dhe pa parë përfitime apo efekte apo elemente që mund të krijojnë një lloj stabiliteti ke apo qëndrueshmëri ekonomike apo edhe gjeostrategjike po të doni ju. Këtu e kam unë skepticizmin dhe kritikën për sa i përket elitave. Është drejt, pak sa për shkak kur mendon që themi këtu investimet e të pomarin Turqin. Janë minimaliste në raport. Pomarin Turqin, janë minimaliste, kasuar me Serbinë. Se si për hymë Rusis dhe Kines. Apo ato Kine në raport me vëndet tjera. Paktën të Turqis, që, okej, ndoshtë është diçka dhe që ka shënë më për para. Pra, ku shikon që nuk e të Turqia edhe miliarda tek Serbia. Dhe këtu paguan. Këtu doja ndoshta të debatojmë. Ta paguajmë, mirë bën që paguam, po mos paguaj vetëm pak miliona për ndërtuar një xhami të madh në Tiranë. Jemi në kemi një lloj strategjie, arrim në të shfrytëzojmë konjunkturën gjeostrategjike që na ofrohet, arrim në të maksimizojmë disa mundësi që na jepen, arrim do të ne të rrjeshtohemi aty ku duhet, arrim në ta kthejmë një partneritet edhe në investim për të parë dhe i diku që ndronë reziku dhe më pas marri masat tjera, këtu shofun në hezitimin dhe hezitima po papsin e elitave politike shqiptare. Avokat, a duhet luajmë ne në këtë situatë, apo është luajë rezikshme? Nuk e bëjmë dhëtë. Pse? Duhet fakti. Për e apun fakti. Është prishur sa po erdi qeveria që e francojë nga përëndimi lartë, u prish kontrata me Kinën për hidrocentrale madhe. Jemi dakord? Ku e ke? Kontratën. Pra, ju lutem. Në 2005, thonë ju? Në 2006, jo, në 2005, u prish tani, vërën, nuk më kujtojnë datat, po u prish me... U me eufori dhe u prish. U prish kontratat, ju lutem. Tani, kjo... Nuk duhet analizuar, duhet alën që është ira tërmeti dhe indoqi, i dëboj. Po në këtë dhe kushtë dhe rastet tjera që nuk do të taktu, politikisht. Shqipëria nuk është një vënd i një frizon. Së është frizon? Shqipëria është një vënd, tani po kuptojmë që është një vënd i intereset mafë. Pse? Pse është vënd i intereset mafë? U refuzua ajo, u refuzua apja në koncetave? Tre janë element që mbajun për politik. Nuk më intereson conjecture, hamëndja. Cilat? Gjermania tha janë kushtet plota. Amerika tha janë kushtet plota dhe bile u habit dhe kryesori ishte që Parlamenti Europian bëri rezolut pra futjes Shqipërisë në atje. Pra, nuk më duan fare mua të analizoj se sa vlerë kanë leadershipet shqiptarë. Fare. Të dy palet janë low level, nivel shumë i dobët. Këtu gjithçka është arritur me forcë. Por, kemi një shpresë, ashtu si kurse ka dhe politika, që kemi reformën drejtësi. Qëfar është reformën drejtësi si pas kushtetuzës shqiptare? Eliminimi i klasës aktuale politike. Pse, një shteti pa kontroluar dhe një banke pa kontroluar vidhen. Kërë ishte një shteti pa kontroluar. Futën duar, ka kërkon reformë drejtësi, nuk kërkoj ajo reformë treg.
nuk kërkoj reformë ekonomike. Kërkoj reformë në drejtësi. Dhe implementoj reformën që donte ajo. Cila është reforma? Ja ju them. Ka një gjykat special, ja është posaçme dhe një prokurori posaçme, të cilat nuk i ka pas lejuar kushtetuta në Shqipëri. Kushtetuta e vjetër nuk i lejonte, sepse me këto kishte hecur tiranit në Shqipëri. Këta nuk i konstituan speciali, i kanë konstituar të përkoshme, dhe janë dy këto, ne këto po presim. Kur të filloj punë këtyre, do shikojmë se kush është dhe kush nuk, kush do jetë, kush është, kush do jetë dhe kush nuk do jetë. Pra çështja është që ne jemi për ballë kësaj, dhe çështja e më interesantja, edhe politikat e mëdha, kur flasin, thonë, atje duhet bërë reforma në drejtësi. Dakord jemi deri ku? Politika franceze nuk thotë. Dakord, jemi deri këtu, fare. Pra, asë është politike madhe, sa intereson fare. Çështja është këtu. Ka një trini, që është USA, dhe më thënë Washingtoni, Berlini, dhe Brukseli, po Brukseli si në funksion të parlamentet Europian. Këtë tre këto në japin, mua më japin atë forcën e arsyes, këtë thëmë, ne jemi në Europë. Tani, duke, këtë që them unë që ne jemi në Europë, jemi duke yrë në Europë dhe s'ka kush të ndalon, kundërshtarët që janë këtu në zonë, mendojnë që me një vot, me një veto kundër, të krijojnë involvimin e tyre, nuk e krijojnë dot. Ju lutem, po të mos ke vota kundër, do ta thoshte, ju lutem, shkollë politika edhe njëherë, do pyeti retorike edhe njëherë, nuk kemi fakt, po unë po them, u hapë negociatat, do fliste Rusia. Jo. A regu, bra? Atere, qëfar ka ndodhur? Franca nuk arin kuptoj që kjo është favor të Rusis? Që në si ka për një kryeministër shqiptar që nuk një njeri fare për verë politik? Pra, që është e gjëndron që Shqipëria është e pa mbrojtur brënda. Në kuptin, në nocionin konceptual, është e pa mbrojtur brënda. Por ama, ka të tre mbrojtet në dha, flasë gjithmonë në funksion të yrjes në be. Tani, atë që thashtë dhe pak më parë, kryeministri shqiptar nuk ka folur për çështjen ruse. Do flasi? Do folur për me rezolut, po miratojnë rezolut. Mirë, në regu, pra, kur të flasi me rezolut, shëndrim politika, pra, bukur fort. Kur të flasi me rezolut, atë e rëndë të thëmë foli, unë nuk thash gjë që aji nuk e analizova kje, me që nuk flet, nuk është me jo. Aji po bën rezolutë në parlament, ka e është... Ju lutem, nuk thash gjë, po rezolutë se kemi parë, e ke parë të rezolutë, kopje? Po, patja, dhe deputetit, nuk është për asi. Mirë, në regullë, ajo është përgjigje me fort, se sa përgjigja kryeministrore. Patja, në regullë. Apo jo, jemi dakord me të. Mirë, po dhe unë kam të drejta thoshtë, sepse kishtë një heshtje. Këta nuk më shka shkuar, mëndja se sot tani e digjova që ka një rezolut që është që pritit të votohet në kuvendet cila u kundërshtua, si që pat edhe pa u miratuar. Pa u miratuar nga Rusët. Atere shkon për logika ime. Dhe logika normali. Shkojmë publicitet e rikëthejmi pak dhe flasim për ambasadorën e re të Shteteve të Bashkuara, e cila pritet të marri votbesimin në Senatin Amerikan dhe të fillojmë njerë misionin e sajtë vonuar, duhet të thënë pak. Kjo edhe për shkakt faktit se një tjetër kandidate para saj nuk u miratuar, pra nuk ju dha besimi nga Senatet e Presidenti Shteteve të Bashkuara për të kryer misionin e saj në Tiranë. Ka shumë teori konspirative dhe për këto për do flasim dhe për tre prioritetet kundër të tjera për hertë parë flitet publikisht dhe zyrtarisht për krizën politike në vënd. Cili nga këto tre prioritetet në fakt do tjetë prioriteti kryesor, për këto do debatojmë pjesën 2. Rikthehemi pas pak.